Limin. Me qenë po, porti, porti ishte në randa fjalimit. Me qenë se ishte fjalim Breslenës Shkullaku, për fjalimin. Po, është edhe për fjalimin, po edhe për punët i fozikut, se Batoni ta nuk është për Heraklin futbol, Rama, normal. A isë nuk është tifoz i Serbisë për sportit, është tifoz i Serbisë për modelit Vučićit. Dhe për dalë ke porti, ajo që po bëhet, në durës është pikërisht ato që Alabari ka bërë në Beograd. Pra ai është tifoz i lekut, nuk është tifoz i futbol, sportit. I sportit. Kështu që, kështu duhet sporti kur studion projektin e Alabari në Beograd. Sa i takon, pasaj për portin do të flasë, po me që pyte për fjalimin. Tashti çdo fjalim që të ketë vlerë, duhet jetë në një kontekst caktuar. Unë nuk kam dëgjuar në jetën time fjalim më idiot, më pa vend se sa fjalimi i Edi Ramës në çështjen fjalë. Do kishte shumë vlerë nëse Edi Ramës